Shoku i mirë në ditë të vështirë. Për shembull. Po që ata shoku i mirë në ditë të vështirë se. Ibrahim Berisha, shoutoutin këtë video, se ka komentu i parë, kështu që komento edhe ti i parë, merr shoutout videon tjetër, që është të honën 19.00. Hajde, let's go. Coffee time. Bismillah. Eh, i çelëm sytë. Okej, pra njerëz, mirë dita se mëngjesi sot, sot e një gjysë, unë jam tu shku dej në studio, më taku me një metin edhe kena me inçizu një video tjetër, që ju besoj që e keni pa atë video, po nëse se keni pa atëherë veç priteni se ka me dal, edhe kështu që kur del ajo video, do të më mytë me like. Që shkojna, taku me një metin, Olka hala s'u ka kthy. Pi umre, kur të kthehet pi umre, kena me inçizu dhe me ato. Mos e bani marak. Hajde shkoj. Okej, pra njerëz, mrita edhe pak edhe shumë kolonë e madhe. I mund në qafë safe city njerëzit. Hajde shkoj. Okej, më pa ndo shikus të me, se me këshë videot. Ah, i ki famë shumë, që ban video në YouTube, të kom bo subscribe. Shumë faleminderit, kështu që edhe ti nëse s'e ki bo subscribe, më bane subscribe, e që kushton kur gjë. Shoku i mirë në ditë të vështirë. A thu pse? Bashkë më pike një Pepsi për shembull. Po që ata shoku i mirë në ditë vështirë se grep kesh për një Pepsi. Okej, let's go, na kena orë këtu në studio. Jena këtu me një metin edhe Aga Haxhi nuk ka këtu. Aga Haxhi. Ka shku të bo tavaf rreth më rreth Qabës. Kështu që na kena me dalë me inçizu një video, inshallah kena me inçizu një video shumë të fort. Nuk e di e keni po, por nëse e keni po, s'besoj që e keni anashkalu, po ja keni fut like. Dhe ato like me grë dhe me l të madhe të shtypit. Like. Hajde shkoj. S'ka në mbeti. Okej, për njerëz, jena këtu me Sugjën dolëm ka qarshia. Ka qenë. Ka qenë në në qarshinë. Qarshinë. Kështu që kena me shku se do të me inçizu një video. E thash edhe më herët, ama ajo veç, kjo është vlog. Vlog. Vlog, edhe tash ka për shama, më ka dhënë Sugja Pepsi, pa qa më do të me bo video në mirë se në rrejk. I rrezik shumë Sugjin, oh. Kështu që, Bëni. hajde shkoj. Chat GPT-ja ma kontrollon ditën. Do të me vërtit që unë jam më i miri. Unë jam më i miri! Sugjo. Ha. No smoking. No smoking. No smoking, Sugja të hi me vape. A ko kush e lash Sugjën be? S'ka kush. Na paka, na paka e njohta ka të sigurimit se. Në shkejt ma jashtë. Që lloj i njoh shumë le shkomoni aty se. Ama sa shfer, luj me lojtar të Barcelonës, jo të mimish lojtar të Realit. A është ashtu be? Topi se lun, qashtu? Okej, po njerëz, jena këtu me Vejzin edhe dolëm me shku dhe me një verë, s'po kallzoj në. Edhe njëtën kohë, jena tu inçizu edhe një video tjetër, kështu që veç bëne subscribe kanalin nëse shumë do video të mira janë të ardhë, edhe me Sugjën i kena përgatit do projekte, kështu që like and subscribe, like and subscribe. Qysh, unë i kam zosh këtu. Okej, lëshona veç sa e bona yllin, do me thonë, edhe kështu të qo, okej. U konë challenge për këtina. Tha jo Chat GPT-ja, tha, po e ki challenge për meje. Edhe u dash me bo yllin, veç kështu shkep. Okej, hajde ti ka përsojna gjatët edhe sheme pas pak. Okej, bro njerëz, krytë pu... Okej, bro njerëz, krytëm punë, edhe tash e ka të punë ka shpia. Edhe, oh, kusho kameraman me ti, oh. Gango. Qysh? Gango. Gango? Gango. Jave? Jave. E, nëse ti kështu për... E, s'më shpej. Nëse ti kështu për video tonë, shka ki me thonë? Veç vazhdo mos u la. Ti faleminderit për supportin be. FLM, FLM për supportin, ej, FLM. Unë jam Klevjo. Alo, unë du të me mësu që shfolet be. Ja be? Po. Se për rrenë, që shpërren, ti për rrenë. Shi, pas pa. Jo njeri, çfar tesha në Free Fire? Po ti po deshe be, ej. Shiko, shiko. Shiko. 35 levela konde dhe më të fort. Le, le, le. Sot kushtu? Barca me Atletico. Se në finale. Kush fiton? Barca. Sa sa? 3-0. 3-0. Edhe shka? Unë e thamë dy një fiton. Alim, rezultati kujnë del i sakt, fiton. Unë si? Ashtë punë mas qafe. E, okej, pra njerëz, e lam debatin e Barcelonës, kush fiton, kush hup. Unë të shkoj qepme, të heki flukt, edhe Ramazanin gatë, do të më duk bukur për festat tona. Edhe ju tregoj edhe venin se ku kam i prej flukt. Kështu që pa humbur shumë kohë, ne vazhdojmë. Okej, harrova me ju thonë diçka. Video me chat GPT që kena bo, është ju pëlqy shumë. Kështu që kena me bo dhe part dyshin ku ju më udhëheqni ditën. Edhe besoj që ka më konë diçka shumë më interesant se me chat GPT. Edhe komentoni po kësaj videos. A doni me po të edhe sugjën të e qajo video? Më në udhëheq ditën edhe mu edhe sugjës. Kështu që hajde, i pres komentet e juve, a? Më shpejt komentoni. E okej, për këtë qytetarët e Shkupit e njohin Mavrovkën, më saktësisht këtë veni këtu. Te semaforat. E në hymje të Mavrovkës, podrum Mavrovkës, dyqani i parë të majtë. Që ati heki flokë, se më këni veç që ku i hek në flokë. Qëtu? E kemi. Dyqani i parë të majtë. Kingi. Okej, pra njerëz, erdha këtu me i flok edhe tash berberi ma të fortë e kam po, op, op, op. Edhe berberin që kërkam, ma i forti edhe njerëz tash në podrum të Mavrovkës, dyqani i parë në të majtë, që të heki flok. Jam që nesën për të të mitë. Për Hamzën më të mirin. Hamzën e gjena më të mirin. Qa, ti në ta bojnë like? Like. Tuni me ngu njerin ma të madh, a i tha me bo like. Pse se ki bo? Pa në like. Kështu që, shimi pas pak edhe e dini që kam atë filterin. Pa flok, me flok. Ama e kam qizu në telefon atë, se kam flok. Kështu që, shimi pas pak. Fresh, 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 fresh. Hajde ta vazhdojna trendin. E dini shka? Fresh. Okej, bro njerëz, e pat Hamza o fresh këtu edhe e pat se ku qetët Hamza. Ja u sugjeroj, kush ka nevoj për një frizur fresh, në shkon te Ramqja. Berberi ma i forti. Jo që ma ne kam. Kështu që hajde, mos të hubi shumë kohë, shkoj ka shtëpia jone, edhe shohim se çka kena me bu, në skin tjetër. Edhe ta presim Barcelonën. Inshallah fiton. Fresh boy! He he! Ku gej, Barcelona është u 4-1. Hajde mëre për hajde. Hajde ta shohim inshallah fiton. Sa do fitoj Barcelona? Unë offside. Ja po offside. Që shfaj? 4-1 a 4-0? 4-0. Ha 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 ha. Po e gjysat e lojtarëve si pas, ka Rafinha, Rashfordin, Pedrin, kishte thonë Ra Pedrin, Pedrin, kështu që e pas ka hak edhe me hup që të loj. Hupja. 4-0. Ok, pro njerëz, këtu edhe është fundi i këtij vlogu, hupi Barcelona, mirë po ju, apet sa apet për krahën e Hamzës me kari like, shka me po. Edhe humbja pjesë e lojës, ama jo 4-0 po është nështë. Ta shumë i lojën kthyse në Spotify Camp Nou, inshallah del naj comeback ose remontada shumë e fort. Kështu që deri në videon e ardhshëm, bye bye, mirë pofshim ose peace out.